Në ty, emrana tejet, banon e tonë mrekullia. Në realitetin tonë matë thallë, në thellësinë e thellësisë tonë, ekziston një mënyrë e cila shfaq tonë mallështinë e vetë. A she pra, sa e rëndësishëm je. A she se Zoti nuk dënë me banu në realitetet e jashtme, si banon të tonë, por mrana tejet, në të mërëndësinë tonë, mos e kërko për jashtë, mos e kërko anaj e kënej, kërkoj e thellë në ty, sepse ti je tempull në cilin banon shpirti Zotit, dashnia ti, mallështia ti e çdo gjë. A she çfarë vlere ke? A she çfarë digniteti të jashtëzakonshëm ke? Mos e lën tempullin e të kanonit tënd të papastër, me meturina, me plena, sepse je kaq e çmueshëm, kaq e çmueshme, sa nuk është e drejtë një gjë e tillë. Ti se meriton një gjatë tillë, e ai që banon e ty se meriton një gjatë tillë.